Gjykata e Apelit ka lënë në fuqi dënimin e dhënë nga shkalla e parë në Lezhë me 30 vjet burg për 32 vjeçarin Albert Kaca, i cili përplasi për vdekje me makinë me dashje ish kunatin e tij Ylli Mena në Ishull Lezhë. Pas shqyrtimit të çështjes në apel, trupa gjykuese e kryesuar nga gjyqtari Fuat Vjerdha e cilësoi të drejtë vendimin, duke rrëzuar ankimin e palës mbrojtëse për të pandehurin. Albert Kaca, i cili vijon të jetë në arrati, është gjetur fajtor për veprën penale vrasja e kryer brenda rrethit familjar, ndërsa divorci i viktimës me motrën e autorit është bërë shkak i krimit të rëndë. Ylli Mena u aksidentua për vdekje me makinë mëngjesin e 21 shtatorit të vitit 2019, teksa po lëvizte në këmbë në Ishull Lezhë. Si shkak i plagëve të marra në disa pjesë të trupit, ai gjeti vdekjen disa orë pas ngjarjes në spitalin e traumës në Tiranë. Fillimisht ngjarja u raportua si aksident rrugor, por pas hetimeve të kryera nga policia nën drejtimin e prokurorisë Lezhë, u arrit të provohet se kemi të bëjmë me një krim me dashje, ndërsa pavarësisht dyshimeve për përfshirjen e personave të tjerë, në këtë ngjarje nuk është arritur që ata të identifikohen.